Di nëse më dëgjuat, plot prej grave që i kemi kontaktuar kanë hezituar të flasin publikisht, kështu që faleminderit që jeni pro që të flisni publikisht. Më vjen mirë që më treguat që së fundi rezultatet kanë treguar që keni të kaluar sëmundjen. Gëzuar për një jetë të shëndetshme për ju. Faleminderit shumë. Jo, jam shumë mirënjohëse për shumë mbështetje që kam marrë gjatë kësaj kohe. Jo, aq të lehtë prej shumë shoqërisë. Edhe faleminderit për urimet. Kënaqësi që ju shohim të buzëqeshur e me shëndet të plot, ka qenë një thyerje zemre kur e kemi parë shkrimin tuaj dhe e keni tregu që po ballafaqoheni aktualisht me kancerin e gjirit. Më tregoni si e kuptuat, Elizabeth, keni qenë duke bërë mamografin në mënyrë rutinore apo si e kuptuat? Po, bash për këtë, në këtë mënyrë dhe për këtë jam shumë ilëtar i këtore iniciativë për vetë disimin e grave dhe për ndërgjësimin për mamografi që ofrohen falas, sepse unë kam shku vetëm për një mamografi rutinor edhe është vetëm atër që kam zbulu këtë masë që mandej me një biopsi në qeku kë është konstatu që është kancer. Pra shqyrë që kjo ka ndodhë në qëshur, në korik, mandej në gusht jam operu, edhe në 7 orë do të para një javë kam marrë lajmë që si pas biopsive që janë marrë gjatë operimit, faktikisht të gjithë kanceri u hek me sukses. Kuptoj që ende duhem më bë pak radioterapi për me parandalu këthimin këti kanceri. Mirë po, kjo është krejt fal punës stafit që janë në QMF në Prishtinë në këtë rast edhe QKUK edhe ndihem shumë me fat që si qytetari Republikës e Kosovës thjesht kam shku me letër noftimin tim pa as për me termin vetëm kam ardhë dhe me kam dhën mamografi e brenda 3 orë kam marrë rezultatet që ka diçka që duhet hulumtohet më shumë. Pra është një proces shumë e lehtë që për një mend më ka shpetu jetën. Edhe kur më kanë tregu bashkë ku ishte ky mas, nuk e kam gjetë vetën, se si duket ka qenë mjaft thellë, edhe për këtë, ndoshtë nëse nuk kisha shku për atë mamografi rutinore, ende do të ishte me atë kancer brenda, pa me ditë, edhe kuptohet mandej ka rrezik për hapjen e kancerit dhe shumë telash ma shumë. Pra asë një simptom të vetme, asë i denë më të vogël, nuk e kishit.